Kura einen Albaner. Schriftsteller und schwächelte Polizisten prägten im März das Straßenbild in Kosovo. Die Bilanz 24 Tote. Die Lösung der Probleme erreicht mit der Sitz der Provinzverwaltung. Ось Маранцисе се од бота на ние, се пати им Ихет, или на Европа, или на Америка. And I want to introduce the first panel, Dr. Ibrahim Rugova. Нико е мир ние на Виктор Шпил. Мон тем се президенти Клинтон персоналист шпрехи мир njohjet e veçantë për lëvizjen tonë paqësorë dhe për kontributin që kemi dhënë stabilitetit në rajon. Sjellja më mirë për Kosovën është një Kosovë e pavarur. It is an attack by tanks and artillery on a largely defenseless people whose leaders already have agreed to peace. There's some four more bombs. And these that have a directive, all those bombs are directives. Kosova për mbushet, ma nuk është e zbrazë. Ta rindërtojmë Kosovën dhe rindërtojmë lirinë, demokracinë e Kosovës dhe shkojmë drejt pavarësisë e Kosovës. LDK-ja do të angazhohet si gjithmonë për tolerancë, mirëkuptim, bashkëpunim dhe për një unitet demokratik. Betojmë se tërë fuqinë time do të pushtoj arritjes dhe rrujtjes të pavarësisë së Republikës së Kosovës në të tërësinë territoriale të saj. Betojmë.
Stumpf in der Ohr, der Sektor Königsrische Prisote in der Ohr. In der Ohr ist Prisoter Italis Massimo D'Arema. In der Ohr Monsignor Vincenzo Paglia. Сесія і уваги амбасадори щити до пашкура та ліки зоти зірки горення. Так, дарувати мусафер, торкори, дипломатик, шум, респектура, зоня, фана, рубова. Зоня, зодрін, Леонича, дуке, юру, армісоорде, т'юш прейні, посишт, де, фаліндерем. Për pjesëmarrën tuaj në këtë konferencë ndërkombëtare të titulluar Rrugova dhe Perëndimi, që na vjen në vigjiljen e 25 vjetorit të lirisë së Kosovës. Jemi të nderuar me praninë e secilit prej jush, jemi të nderuar në veçanti nga prezenca e mysafirëve panelist që në dy panele këndara do trajtojnë jo vetëm rolin thelbësor të presidentit Rrugova në ndërkombëtarizimin e kauzës së popullit Kosovës, por dhe rrugëtimin euro-atlantik të Republikës unë, popullit tonë, si trashëgimi e një besimi politik të ti. Dhe ky reflektim në vjen në një përvetor shumë të veçantë tonin, me siguri më të veçantit që një shoqëri e një popull mund të arë. Të qarek shekullit të gjithjes së lirisë. 25 vite më parë, ne gjetëm vjen. Ajo në erdi si triumf për testamenti i përpjekës e gjeneratëve të dëra, erdë si dritë e fundme e pasurve të nëndjetore, besimi të cilëves rejshni së përshuar e kur, erdë si altar përjetësie, ku përshuin djendë e vajzat shqiritare të Kosovës, erdë si fitore angazhimit monumentale o authentic, që dhe qelën si për nesh, në shpashej në përmet futarankëve të natus. Erdi në përmet zërave të gargët, që aso kohë e në obën të afert dhe në gjithë merën e luftës e pafuqis ishin mesnish për në thëmë se nuk ishin vetë dhe zëtë mbetëshin vetë. Në vini në përmet zërave të Bill Clintonit, Tony Blair, Javier Solana, Wesley Clark, Madeleine Albright, Jamie Shee, Joshka Fischer, Massimo D'Alema e për plët lider e aktër tjerë vëtror që në orët më të rënda tona u gjendën kranish. Prandaj ju jemi mirë njës për herë, prandaj ju jemi falendërues gjithë. Liria, erdhi, siç e kishim besuar të gjithë. Në retrospektivën e një pjestarit të një gjenerate përjetuese të gjetjes së lirisë, nuk do të arrij asnjëherë, sa do që mundohem, që në përmjet fjalëve të përshkruaj e shtroj ndjenjën e tillë. Do të kem qenë me fatë, unë dhe plot të tjerë mes jush, që në vargun e breznive të tëra në histori, ne jetuam një mundësi të tillë. E kam të vështirë në veçanti këndjenë të ashpegoj dy vajzave të mija dhe gjeneratave të tyre, që lirin e marrin sot si të mërqen dhe se këndemi mund të konsiderojnë vetën me fatë që nuk kishë nevoj të përjetojnë mungesin e saj për t'ja ditur lirën, si kurse presupozoj e dimni. Por kjo ka pak rëndësi. Fundja, manifestimi i liris nga të tjerët, është vetë qëllimi sakrifisës për liri, edhe i atyre që nuk e gëzojnë atë, edhe i atyre që nuk janë sot mes nesh që të jemi ne. Dhe sot, pikërisht për shkak të sakrificës e tyre, pikërisht për shkak të renditjes së yjeve politike në skenën e madhe dhe të komplikuar botërore, drejt përcaktimit të fatit ton të lirë, unë dhe secili prej jush sot këtu, duhet të kuptojmë detyrimin e mësimit vetlirisë e praktikimit të kësaj të drejte sa elementare e të mirëqen aq dhe të shtrenjtë, tek secili që ndjen mungesën e saj dhe mbet gjitha, tek apërcimi i vlerave që na sollën deri këtu
tek breznit e tjera. Prandaj, zonja dhe zotrin, dhe kjo konferencë sot, jo vetëm si rekujtim nderus e falenderus për se celin e këtë rukëtim tonin historik, por si skic e projektimit të së ardhmes që duhet të ndërtojmë sot. Kjo ardhme na vjen e skicuar dhe projektuar në fjalë të atit themeltar të Republikës Kosovës, presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova. Kosova, shtet i pavarur e sovran, janë të arsuar në NATO dhe BE, e me misit përheshme me shtetet e bashkuarat e Amerikës, vizion i të cilit në shërben si udhërëfim politik në se cilin hap tonin komtar. Dhe është pikrisht Ibrahim Rugova, prisi popullit Kosovës dhe perëndimi që gjendën kranish në orët tona më të rënda, që na bëjnë bashkë sot këtu një qerek shekulli pas. Për Rugovën si prijes historik, si lider politik, si atë themeltari Republikës së pavarur sovrane, kam folur e kemi folur në se cilin rast tonin. Sot kam zgjedhur me gjitha të që në këtë fjalë mirëseardhse të shkruaj disa fjalë për Rugovën si perëndimor. Evropa, para se tjetë aliancë ushtarake apo entitet ekonomik, duhet tjetë bashkësi kulturore në kuptimin më të lartë të fjalës, thoshte Robert Schuman në librin e ti Në emër të Evropës. E kjo filozofi, si kultur politike, u bë busulla e orientimit politik për Ibrahim Rugovën dhe lëvizjen më të madhe të shqiptarëve të Kosovës, atë për liri, për demokraci dhe për pavarësi. Udhëheqësi i shqiptarëve të Kosovës, studiusi letrar e njohësi i thellë i kulturës autoktone e qytetërimit perëndimor, e vuri në jetë këtë mision të Shumanit në rrafshin politik, duke i fshfaqur dallimet e trashëguara tek populli i Kosovës dhe duke i parafruar këto vlera të perëndimit me vlerat e popullit të tij. Rugova nuk ishte perëndimor, properëndimor, siç mund të thuhet shpesh në fjalorin ton përshkrues të udhëheqësve që nxitën nga arsyet pragmatike e strategjike të përfaqësojnë një drejtim të dhënë. Ai ishte perëndimor në vetë kuptimin e fjalës. Nuk ishte pro perëndimor, ishte perëndimor në bindje, në besim dhe sjellje, për më tepër në projektim të kësaj bindje tek të tjerët e secili veprim i të tjerëve. Sepse ai besonte në këtë filozofi dhe oksidentalizmi ishte identiteti i tij. Besonte te kultura në kuptimin më të lartë të fjalës, si thelbi i asaj që ishte Evropa. Dhe idesh shoqërore përpara se të kthente në platformë politike, Ibrahim Rugova i kishte promovuar në fushën e artit, të letërsisë e të kulturës, duke identifikuar vlerat më të spikatura e duke lartësuar cilësitë më pozitive të kombit të tij e të vendit që përfaqësonte. Vlerat këto që i lidhte pashmangshmërisht me qytetërimin e vjetër. Dhe dishepulli i kësaj filozofie ishte ndjekës i palëkundur i mësimeve të Pjetër Bogdanit, shkrimtarit e strategut të shekullit të 17, veprën e së cilit e studioi duke e konsideruar Universitet të Kulturës son komtare. Në anën tjetër, Rugova mbetet zgjatimi filozofisë Gjergj Kastrioti Skënderbeut, veprimtarinë të cilit e konsideronte si frymëzim e pikë mbështetje për të ripërtrirë ato aleancat e mëshme të herojt tonë me vetë perëndimin. Dhe kështu, presidenti ynë Evropën e mendonte si një bashkësi kulturore dhe shqiptarët si pjesëtar të natyrshëm e të rëndësishëm të kësaj bashkësie, duke lidhë ngushtë historinë e tyre me këtë qytetërim të madhë, sepse, po nënvizoj, Rugova ishte perëndimor autentik, që besonte në autenticitetin e kombit të tij, Kosovën, Dardaninë Antike, gjithë cilën e dëshmonte me studime e veprime politike, kudo e kurdo, si njohës i fjalës, ai përdorte fjalën për t'i kuruar plagët dhe me kujdes i lidhte copëzat e shpëndarra, tek punonte për t'a rivendosë Kosovën e shkëputur në hartën e perëndimit. Dhe në sajtë të filozofisë të tij, Kosova, vendi ynë, u përshafua nga perëndimi, duke u përkra e ndihmuar në të gjitha momentet e saj. Është fakt i ditur se para se të bëj udhëheqës politik, Rugova jetoi me librin e për librin, ku mësoi e u bëj i ditur, u edukua në Paris, e përfitoi nga metropolit më të përparuara, duke u bërë intelektual i shuar, e për ta kthyer këtë dije të librave si etik e estetik
në platformë politike për popullin e Kosovës. Rrugova veproj në një kohë të thyreve të mëdha, kur po shembej muri i Berlinit e kur Ballkani po i kthehej për të sotën herë kasaphaneve të tmerrshme si produkt i rritjes së nacionalizmit serb. Dhe në intelektual i urt, në rrethanat e shtypjes represive, nuk mund qëndrante pran librit duke parë popullin e tij tek shtypi. Ai kthehet në një veprimtar politik duke ndjek një shembull të krijuesve të mëdhenj të kombit shqiptar. Në gjithë këtë tërmet epokal, ai zgjodhi pacifizmin dhe zgjodhi sjelljen e lirë. Në fjalë të Albert Camus, mënyra e vetme për të përballur me një botë jo të lirë është që të bëni aq absolutisht të lirë, sa që vetë ekzistenca juaj e lirë është një akt rebelimi. Ekzistenca e ti e lirë, absolutisht e lirë, ishte një akt rebelimi. Prandaj, Ibrahim Rugova bë ikon e lirisë e Kosovës, ikon e pavarësisë Kosovës. Prandaj, ai u pranua si t'il nga bota liridashtëse perëndimore. Dhe duke kaluar prej udhëhesit të shoqatës së shkrimtarve në veprimtari politike, ai bashkë me elitën më përfaqësuese të kohës të maloi partinë e parë politike demokratike në rajon. Dhe që nga ato agime të 5 majit 1991 në kuvendin e parë zgjedhor të lidhjes demokratike të Kosovës, thoshte se rezistenca është pasore dhe është opsion dhe ide evropiane, duke hapur kështu shqigje e perspektiva krijuese, politike e shoqërore për popullin e tij, për vetë Kosovën. Kjo fjali, kaq e thjeshtë dhe njëkohësisht kaq domethënëse, u kthye në postulat të punës dhe veprës së tij, por edhe në besim, besim ky që u përçafua prej shumicës shqiptarëve që të palekundër përçafuan vlerat perëndimore. Sepse, siç e shtrova më parë, Rugova raportet me perëndimin nuk i konsideronte luks, as çështje interesi. Pra, ai nuk ishte pro perëndimor, por ishte perëndimor me mendime e me veprime si intelektual e bërështetas i palekundër. Prisi i shqiptarëve të Kosovës, Ibrahim Rugova, kur hyri në politik, besante të vlerat e lirisë perëndimore dhe kishte një ide e një ideal të madh, që këto vlerat i bënte vlerat të përbashkëta të Kosovës dhe të gjithë shqiptarëve në rajon. Duke kthyer në vlera bazike të shtetit të ri, arkitekturën e të cilit e krijoi me një mështri politike shembullore. Përball vetës kishte një betejë sa të pabarabart as të egër, më të egrën në kontinent që pas përfundimit të luftës së dytë botërore. Rugova zgjodhi që nëpërmjet miqësisë e tolerancës, organizimit kolektiv e pacifizmit si sjellje e mirësisë si besim, fillimisht të sigurojmë mbijetesën e popullit Kosovës, e më pas të ndërkombëtarizoj kauzën e vetë Kosovës dhe përfundimisht të realizoj në plotni të gjitha qëllimet e lëvizjes së tij për liri, për pavarësi, për demokraci. Dhe në gjithë këtë rrugëtim politik, ai thoshte se filozofia e tij dhe LDK-s është filozofi ndërtimi. Do me thënë bashkimi njerëzve dhe afrimi tyre në aksionet përbashkëta për realizimin e vullnetit popullit për liri, pavarësi dhe demokraci me mjete paqësore politike. Rugova kësaj ideje e këtij ideali i qëndroi deri në vdekje. Dhe pas vete, la veprën më të begatshme kulturore e politikit të tij, shkollën tonë shtetare. Një trashëgimi madhështore me veprime e shembuj të mirë, se veprat e mëdha shoqërore, para së gjithash, janë veprat të dashurisë e mirësisë dhe jo të urrejtjes e të dhunës. Ai për të gjallë krijoi në rrugë të re që jep të politikat vlerat ushqyese intelektuale dhe morale. Pas vdekjes, ndërsa i la popullit të tij gjithë hartën e domosdoshme të rrugës përpara pa të. Kjo rrugë përpara pa të, qëndrimi në trajektore e ndërtimi në vazhdimësi i saj, si besim, si sjellje, si bindje, është sfida dhe detyrimi i gjeneratës sot. Sot mësimet politike të Rugovës në këto kohë lëkundjesh e trënditjesh të mëdha janë po aq të nevojshme sa në vitet e 90-ta, sepse janë mësime me rezultate mahnitse që nuk lejojnë kur të futesh në rrugën pa krye e në gabime politike teje të paqarta
e me pasoja. Kosova jon, vendi ynë, tani që kujton 25 vjetorin e kalimit nga lufta në liri, ka nevoj të ripërtri kujtesën, të kthehet te idealet që ndihmuan të dalë nga lufta në liri, dhe në realitetet e reja, në një botë të trazuar, më shumë se kur, ka nevoj për figurin e ti shembull mirë, e mësimit e ti të mira, sepse siç na mëson jeta, e siç na mëson historia, mësimi i mirë vjen prej njerëzve të mirë. Vepra rrugovës është mësimi i mirë i një njeriu të mirë. Dhe në gjithë absurditetin përplasës të sodit, tek i cili absurditet gjejmë sot vetën si në habitisi, në gjithë këtë mes dridhjesht të pa imagjinueshme të Kosovës me rrugtimin tonë original euroatlantik, me meç e maleat, në pabesin më të madhe të zareve që thyin trashëgimin reale të Ibrahim Rrugovës, ne duhet të gjejmë jo vetëm kurajën për veprim të menjëhershëm politik, por dhe besimin në bërjen e këtij rrugtimi me plot bindje. Për ne, perëndimi nuk është dëshira jonë, është identiteti ynë. Ne jemi popull properëndimor, perëndimor, sikurse Ibrahim Rrugova. Dhe këtë fjalë time hyrse do ta përfundoj me fjalët përmbyllëse të akademik Sabri Hamitit tek Memento për Rrugovën. Vetë kam shkruar, thot akademik Hamiti, që Ibrahimi është një njeri. Mandej kam shkruar që Ibrahim Rrugova është promovues i modernitetit të letërsisë në kulturën shqiptare. Mandej patashruar që Rrugova është presidenti historik i Kosovës. Kurkush hapur deri më sot nuk i ka kundërshtuar këto pohime. Po të përdornim metodën rrugoviane për të, do të thonim që në fillim Rrugova ishte vetvetja. Më thellë bëti ngjajshëm me Ismail Qemalin që ngriti flamurin. Edhe më thellë ngjajshëm me Naimin që predikonte mirësinë universale në një situatë gërsimit, e ngjashëm me Fishtën në përmbysjen e së keqes për hir të humanitetit e të idealizmit kombëtar. Dhe së fundmi ngjashëm me Pjetër Bogdanin që bashkonte predikimin e mirësinë, rebelimin e përkushtimin për vetlirinë. Rrugova si Bogdani pushon në Prishtinë në bregun e diellit, i mbështjell me flamurin e vet të Dardanisë antike. Një nxënës i tij indirekt, Sovoni e ka quajtur shekullin ton, shekull të Rrugovës. Do të jetë me fat për Kosovën e për shqiptarët, nëse shekulli 21 është shekulli i Rrugovës. Zoti e bekov prisin ton, Zoti i bekov miqtë ton. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës. Ju falënderit. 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 Ju falënderit. Zonja Zotrin, më lejoni që tani para jush me nderin e madh të ftoj folësit kryesor të panelit të parë të konferencës ndërkombëtare Rrugova dhe Perëndimi. Ftoj të zënë vendet e tyre kryeministrin e Republikës së Shqipërisë, zoti Edi Rama, ish kryeministrin e Italisë, zoti Massimo D'Alema, monsinjor Vincenzo Paljen dhe ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Ovenier. Po ashtu ftoj në kryetaren e LDK-së Doar Sakisa Gjelili, që nga tash e tutje të dhejsh me punimet e kësaj konferencë. Ju falënderit dhe punë të mbarë. Zonja dhe zotrin, kam derin dhe knacin jashtëzakonshme që t'ju dhëgjoj punimet e këtij paneli të parë. Unë kam një filozofi, më pëlqen shumë që të kryoj lidhje e miqësi, thoshte presidenti Rrugova. Kosova e pavarur, shteti i njohur, i integruar në Bashkimin Evropian, në NATO dhe miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sikurse tha kryetari Abdiziku, ky ishte realisht postulati dhe filozofia kryesore e tij. Në fakt, ishte filozofia që shpëtoi Kosovën.
Ky panel, prandaj, natyrshëm, do trajtoj trashëgiminë e presidentit Ibrahim Rugova dhe drejtimin perëndimor që ai i dha shtetit të Kosovës, pikërisht përmes këtij postulati. Do të flasim për ambicjet dhe aspiratat e popullit ton për një të ardhme brenda bashkimit evropian, NATO-s dhe kombeve të bashkuara. Do të ndërthurim diskutimin në atë se ku është Kosova sot, si na shohin miqtë e shtetet mike që na qëndruan në krah në kohët më të vështira, si e vështrojnë rrugtimin ton 25 vjeçar pas çlirimit, e çka është copëza që i mungon Kosovës sot nëse diçka po i mungon, gjetja së cilës do të ishte eureka jonë, që do të lejonte dhe përmbushjen e postulatit presidentit Rugova, apo në vend të një copëze kyqe, për ballim me një rrugtim ku konsistenca në fakt është shtylla kryesore ku ne duhet të qëndrojmë. Jam shumë e nderuar që për t'i bërë këto diskutime, sot e kam këtu dhe një musafir i cili ka një kujtim të gjallë të presidentit Rugova. Dhe ju e dini që Rugova jo vetëm që kishte shumë miq, kishte dëshirë dhe të fliste gjuhën e tyre apo gjuhën që ata mund ta kuptonin. Therefore, ex-Prime Minister of Italy, Mr. Ministri i Italis, Massimo D'Alema, është me kënaqësi më të madhe që ju ftoj që ta jap një ligjëratën të uaj si kujtes e gjallë e miqësisë me presidentin Ibrahim Rugova. Ju e keni fjallën. Rugova, Rugova's children, fëmijët e Rugovës, familja Rugova, miqë të autoritetit të zonja dhe zotrinjë. I'm really extremely me të vërtet jam jashtëzakonisht i nderuar që më janë ftuar këtu në Prishtinë që të flas në këtë event në kujtim të Ibrahim Rugovës. Gjithashtu personalisht jam shumë i lumtur të më kujtohen ky luftëtar dhe intelektual i madh, kënaqësin që e kam pasur kënaqësin të takoj dhe me kë kam pasur mundësin të diskutoj në thellësi jo vetëm fatin e vendit të tij, shtetit të tij, po edhe çështjet e mëdha të paqes dhe bashkëekzistencës në këtë rajon. Në Balkan, një rajon i cili është aq afër shtetit ton Italis, aq afër vetë historisë ton, kulturës dhe ndjenjave tona. Nuk është koincidencë që ky event kjo ngjarje bie me 25 vjetorin e 25 të çlirimit të Kosovës. Ende dua të falenderoj qeverinë kosovare që më kanë ftuar mua në festimin zyrtar i cili për fat të keq nuk do të jem në gjendje të marr pjesë gjatë ditëve të ardhshme. Mirë, po sot duke kujtuar Ibrahim Rugovën, veç se jemi duke i rikujtuar përpjekjet dhe sakrificat e popullatës së Kosovës për të fituar lirinë e tyre. Më lejoni atëherë ta kujtohem në mendjen time në momente dramatike dhe vendim prurëse të pranverës para 25 vitesh, kur është liruar Rugova dhe ka qenë në gjendje që të udhëtoj për në Itali me familjen e ti dhe të vazhdoj për kushtimet, zotimet e ti politike për krijimin e perspektivave të reja për këto toka. Personalisht më kujtohet takimi me Rugovën, familjen e Rugovës. Ka qenë gjithashtu mundësi edhe për mua që të japë urdhrin më të këndshëm që ja kam dhënë nga njëherë inteligjencës amerikane, italiane që t'ju sjell akullore familjeve të Rugovës. But it was a very difficult moment. Mirë po ka qenë moment shumë i vështirë. Very difficult time. Kohra shumë të vështira në konflikt, bombardimet e NATO-s kishin filluar shumë ditë më parë, po ende nuk kishte asë një shajnë që Serbia do të dorzohej, do t'i tërhiqte trupat e saj, dhe të lejoj pacën që të sundoj në Kosovë.
në Washington, me 23 prill, një takim sensitiv i ndjeshëm mes udhëheqësve të shteteve të përfshira në konflikt, është ngritur në nivelin e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Gjatë këtij takimi, mundësia e intervenimit nga trupat e NATO-s është ngritur si mundësi, madje edhe hipoteza që forcat e armatosura aleate talve mund të hyjnë me këmbën në Serbi. Ka qenë diskutim i rëndë. Gjermania, Franca dhe Italia kanë ngritur zërin kundër kësaj mundësie, dhe deri në fund të takimit, presidenti Bill Clinton e kishte hequr dorë nga kjo ide. Pozita ynë, pasi që e kemi kuptuar që veprimet ushtarake nga NATO ja kanë qenë një domosdoshmëri dhe të pashmangshme, gjithmonë ka qenë të përdorur të fuqia për të shtruar rrugën për një zgjedhje politike. Kjo është arsyeja pse inkurajojmë një gomë presioneve politike që të vendoseshin në Miloševićin dhe qeverinë e Serbisë, ku në mënyrë aktive kemi përfshirë dhe qeverinë ruse. Ma dje më kujtohet rrugëtimi i ish kryeministrit rus Viktor Stepanovich Černomyrdin. Ma kujtohet se ai vizitonte Romën dhe së bashku e thirrnim presidentin Clinton, dhe një ditë më vonë kryeministri i Rusisë shkonte në Beograd në mënyrë që të vendos presion të Miloševićit. Prej vetë fillimit, kemi menduar për Ibrahim Rugovën si personi i cili më së miri mund të paraqet garancin për të ardhmën e Kosovës, për shkak se kishte qenë luftëtar pa kompromises e gjithashtu edhe njeri dialogut dhe bashkë ekzistencës kulturore dhe fetore, një figure vetme në një tokë e cila ishte në vështirësi të këtyre dhunave, një profet i jo dhunës që e ka fituar titullin Gandhi i Evropës, i Balkanit. Ishte domosdoshmëri të lirohet Rugova jo vetëm prej burgimit të Miloševićit, po gjithashtu edhe nga imazhi negativ i cili në mënyrë falso paraqitej të ishte kompromituar nga Miloševićit, dhe për këtë arsye të mos ishte i përshtatshëm për çfarëdo perspektive të të ardhmës. Italia ka pasur marrëdhënie me Ibrahim Rugovën, sidomos për mes komunitetit Sant'Egidio, dhe Zotëri Palje do të në të regoj sa të vështira kanë qenë negociatat, përshkak se ka qenë e domosdoshme të binde i Miloševići që ta lirojat, dhe e po më duke që a e dinte shumë mirë, përshkak se ka qenë protagonisti kryesori vetë negociatave. Nga perspektiva politike, qeveria italiane ka marrë përgjegjësinë e plotë për këto operacione të kryera me besueshmëri në konfidencialitet të plotë. Normalisht po diskutojmë, e kanë diskutuar këto, i kemë diskutuar me presidentin Bill Clinton, kemi qenë të bindur për menqurinë e ati vendimi. Më kujtoa që shqetësimi Clintonit ka qenë që pacifisti Rugov në momentin që të lirohej do të shprehej, do të folte kundër, të delte kundër bombardimeve të NATO. Shku në konferencën e parë për mediat, i ka falendëruar NATO për mbrojtjen e popullatës e ti. Më kujtohet Bill Clintoni që më ka kontaktuar dhe më ka falenderuar, e unë e kom përgjesh Bill, duke shmi falenderu Rugovës, sepse lirëshëm e ka shprehë mendimin e ti. Unë e s'kam bërë asë që ta kushtëzëj apo ta këshilajat. Clintoni ishte i bindur
në fuqin e personalitetit të rrugovës. Por më tepër, mendimi atyre që kanë menduar se Ibrahimi tani e para që të kaluar në nuk mund të luan në rol pas luftës, është besuar edhe nga vetë popullata e Kosovës, është ka humbur vlerën nga vetë popullata e Kosovës, ku edhe pas luftës vazhdimisht e kanë kërkuar atë që të vazhdoj të jetë president për krah autoritetet e komisionerit të lartë të emërtuar nga Beja a Bernard Kushneri. Në fund të fundit ka qenë vështirë të paramentohet cilëdo person tjetër të jetë krahasueshëm sa i përket lidhjeve me popullatën e Kosovës, me popullën e Kosovës dhe prestigjin ndërkombëtar. Well before the war, shumë mjaft kohë para luftës, komuniteti ndërkombëtar kishte njohur simbolin e popullatës Kosove, përpjekjes popullatës kosovare në këtë person të vetëm. Ai në këtë librin e intervistave që është publikuar në gjuhën franceze kishte shkruar la question de Kosovo, çështja e Kosovës. Siç e dini, ka dy mënyra që intelektualët të veprojnë, të vazhdojnë të lexojnë libra ose të përfshihen në veprime. Tani, unë jam lloji intelektualit i cili nuk pret që gjërat të ndodhin. Nuk i pret gjërat të ndodhin. Saktësisht ky vetë intelekt, ky student i Lombardit, i cili sa më kujtohet, e para pëlqente të diskutonte në frëngjishte të rrjedhshme, nuk ka pritur që gjërat të ndodhin ta si mbas mënyrës e tyre. A i kishte punuar për ndërtimin e popullatës kosovare, dhe thoshte, unë jam presidenti i popullatës në fshehje, në më është duke një rezistuar përsekutimit të dhe shtypjes, Kosova në odhesin e ti kanë qenë që ndje të shëndronë në rjetë të mardhënjeve ekonomike dhe sociale, madje edhe sistem paralel të arsimit i cili ka dhenë njerëzve shpresën që e ka ndaluar emigrimin e detyruar dhe ka shtruar rrugën drejtë pavarësisë. Këto kanë qenë arsye që kanë çuar Parlamentin Evropian të nderoj rrugovën me çmimin e emërtuar me emrin e të madhit Andrej Sakharov, me prezentimin e vetë të çmimit. Prezidentja Maria Hirobles, prezidentja e Parlamentit Evropian në atë kohë, tha: personi njeri u që e nderojmë sot e ka zgjedhur shtegun e negociatave jo të dhunshme, gjetjen e zgjidhjes politike ku garanton liritë bazike, themelore për popullatën e Kosovës. Ai mund të vepronte si forcë unifikuese për bashkëqytetarët e tij, përfaqësuar si sinqert i popullatës së vet, ai ka marrë zyrën në rrethonat më të pazakonta gjatë dekadës së fundit. Ka qenë president dhe ka mbikëqyr një sistem pothuajse alternativ të fuqisë në Kosovë, ku ka shfaqur vërtetësi, qëndrueshmëri njerëzore përballë shtypjes. Më kujtohet që në takim solemn Ibrahim Rugova i ka përsëritur vizionin e tij politik për të ardhmen, edhe ka thënë: më duhet të theksoj që zgjedhja më e mirë për Kosovën është pavarësia, normalisht me të gjitha garantitë e domosdoshme për serbët në Kosovë. Në vizionin e Rugovës, në pavarësia, liria, demokracia, toleranca, bashkëekzistenca multietnike, ishin shumë afër të ndërlidhura. Mënyra më e mirë që shtonte ai për të arritur këto është ndërtohet një protektorat të ndërkombëtar gjatë periudhës tranzicionale kalimtare. Vetëm në kohën kur të arrihet pavarësia, paqja dhe stabiliteti në këtë pjesë të Evropës do të garantohen, do të japen, duke filluar me Shqipërinë, Maqedoninë dhe gjithashtu Serbinë. Pavarësia e Kosovës, tha Rugova, do të ishte faktor stabilizues në rajon.
Desha ta theksoj vlerën e këtyre deklaratave, në cilat kam reflektuar në vitet e vështira që kemi përjetuar. Për fatë të keq, sëmundja dhe vdekja e parakoshme ka parandaluar rrugovën që të luaj rol kyç në hapat e rëndësishëm që kanë çuar deri tek deklarata e pavarësisë në shkurt të 2008-s. I have a good recollection. Më kam një kujtesë të mirë të përpjekjeve që janë ndërmarrë për arritjen e një marrëveshje në lidhje me statusin e Kosovës. I was in government. Kam qenë në qeveri. Not as a prime minister, jo si kryeministër, por delegat dhe ministri punëve të jashtme. Dhe it was an incredible ka qenë një mundësi e jashtëzakonshme, por Italia në 2007 ka qenë antar i zgjedhur jo i përhershëm i Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe afati i fundit për negociata që ishte caktuar për 10 vjetor nga Ban Ki-moon të atij viti dhe në 10 vjetor presidenca italiane ka qenë radha jonë, jemi president mbi Parlamentin Evropian, kanë dashur vetë drejt për drejt që ta udhëheqin takimin duke bërë një apel për një zgjedhje të përbashkët. Kjo u bë diçka e pamundshme, pasi që nacionalizmi i serbë refuzonte të pranoj realitetin e fakteve, realitetit që ishte i pakthyeshëm tani më. A great deal of time has passed. Mjaft kohë ka kaluar prej atëherë. Kosova ka marrë hapa të shumtë përpara. Mirë, po prapë jemi larg stabilitetit dhe bashkëpunimit në Ballkan. That were Ibrahim Rugova's goal. Që kanë qenë objektivi Ibrahim Rugova's dhe pa të cilat është e vështirë për Kosovën që ta shohë statusin e vet. Kom i pavarur dhe antar i asamblesë së OKB-s dhe të pranohet që reziku sot është që tensionet e ripërtërira në skenarët ndërkombëtare do të reflektohen në realitetin e Ballkanit. Realiteti që mbetet i brisht shot through nationalistic ethnic dhe i goditur për mes konflikteve nacionaliste fetare the Balkans need what më shumë se kur Ballkanit e nevojitet ajo çka ta quaja fryma e rrugës që është mund apo kapaciteti i udhëheqësve që janë në gjendje të ngriten për popullin e vet pa rënë siç ka thënë ai në kurthat e nacionalizmit. Concluding his speech, në përfundimin e fjalimit të tij, ndaj Parlamentin Evropian, ai ka thënë po shpresoj dhe do dua që një ditë Kosova të ketë vendin e vet për brenda këtij institucioni të ndershëm, për shkak se si thoshte profesori im i nderuar, profesori Lambarsu, duhemi të japim zë ato se si zërato në tonë në politikë si ata ndihmojnë në formësimin politik të veteracave. Një fjali shumë këptim plion, një vizion i guximshëm në të cilin veprimi politik dhe shpresa nuk janë të burgosur të fatit të tyre, po janë në gjendje që ta tejkalojnë konfliktin për të arritur të bashkëekzistenca dhe bashkëpunimi. Rugova ka qenë plotësisht i vetëdijshëm që kjo ka qenë sekreti dhe fuqia mbrapa ndërtimit të Evropës, bashkimin e shteteve që kanë dy ndarë nga konfliktet e përgjakshme gjatë dy luftave botërore. Ma dje dhe sot, kur ulltoni pa pasaport e kalioni kufinin në mes të Francës dhe Gjermanisë, ku miliona të rinë kanë vdekur gjatë dy shekujve të fundit, e ndjenjë një krenarin e për vlerat e bashkimit evropian. Sjellja e kësaj fryme në Ballkan ka qenë ëndra e Ibrahim Rugovës. Kjo është arsyeja pse e shohim atë si mik, i cili edhe pse nuk është më me ne, na ka lënë një trashëgimi të ideve dhe ambicieve që janë më shumë të më të gjalla dhe më të nevojshme se kurrë më parë. Ju faleminderit.
Thank you very much. It is precisely memories like these that stem the foundation of the legacy of President Lubova, which we are honored to descend, that of kindness, that of friendship, and that of strength, incomprehensible of some people who only perceive strength as strength in muscle. Now, I will naturally continue with an esteemed diplomat who represents the country we are forever indebted. There is no such thing as discussing the statehood of Kosovo. There is no such thing as discussing the intervention of NATO. There is even no such thing as discussing the future of our children, even those who have descended the very vision of President Lubova, without having the United States of America represented there. Përfaqësimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Atlantike, kështu që kam nderin tani të aftoj në bim, zotin ambasadorin Hovenier, shkëlqësia juaj, ju e keni fjalë. Good afternoon. Hi. 2 minutes. In this career we sometimes have as diplomats representing our countries abroad, we are occasionally asking things that feel far beyond our own capabilities. And today is one of those days. I do not believe I can do justice to Ibrahim Rugova. I do not believe I can do justice to the impact he had on policy in this region. And I do not believe I can encapsulate his, in some ways very simple, and in other ways very complex relationship with my own country. I also have to acknowledge that I am probably the least apt of any of this group here to speak on this topic in many ways. And while I'm honored by this opportunity, I come to it with enormous humility. I think I am among the very last of the American diplomats currently in service who actually had the opportunity to see President Rugova in action, and it was an honor. Former Prime Minister Dilema talked about Rugova as a friend. I don't think I could say that, but I can certainly say that he was an inspiration and a mentor to me. And I reflect that in a couple of different ways. I made the choice, over the advice of my embassy, that on my very first day in Kosovo, immediately after presenting credentials to the President of the Republic, to lay a wreath at his statue. It meant a lot to me personally, but I wanted to signal the United States support for what he stood for and what he did. And I promise you, I'm in no hurry to go, but on my very last day as the personal representative of the President of the United States of Kosovo and as the U.S. Ambassador here, I will again pay respect. President Rugova, as one of my very last acts, because President Rugova, because of who he is and what he does, one of the proudest things I have, I will tell you a very quick story. The very first time I met him was here in Pristina. I was traveling with Bob Gelbart, and I was the note-taker. And I did what I was a third or second secretary. It's a very junior officer. And I did what Bill Gelbart used to do. I sat in the room, the principal sat there, having the very important conversation. I had my note-taker, taking notes, and afterwards wrote the official Department of State cable. I'd write a copy file of Freedom of Information Act request to get a copy of that cable now. I was hoping he would give me a rock, because this was famous, and many of my colleagues, and he didn't, and I was crushed. I wanted something that was mine, that had been his, and that he'd given to me. I wanted something because I really, really respected what he was doing and how he was doing it, and this commitment of very pragmatic but very principled engagement in one of the most complicated issues we've been in with. So when I met him next, which was at the Flaubert Center in France, at the end of the Rambouillet process, when we all came back for, and again, I was a very junior diplomat there taking notes. I hinted to his interpreter and advisor, Skender Hussaini, that I would very much welcome a rock if one would have been able to. And
President Rugova, dhe presidenti Rugova më afrua, sepse tashmë veçedinte kush isha, Jeff, nuk e dija se të kishte që të shërojë çka shumë, sepse në valizhën e tij kishte një koleksion të gurve, sepse siç e dini nga një herë ai udhtonte me dhe merrte gurë me vete, dhe kështu më dha një gurë. Pra, nëse në zyrën time në ambasadën amerikane kam një gurë të vogël, ai nuk ishte gjithë atë, por në tavolinën time ku takohem, në tryezën ku takohem me shumë njerëz, është një kristal i vogël të cilin ma ka dhënë presidenti Rugova. I'm just sharing this because po I want to be, I represent a generation of young diplomats who diplomatëve të rinj që i kemi parë zyrtarët më të lartë duke u marrë me këtë çështje dhe kemi marrë mësime nga të tjerët nga Madeleine Albright, Bob Geldof edhe po ashtu Dick Holbrook e të tjerët, por nganjëherë edhe kemi mësuar nga njerëzit si për shembull Ibrahim Rugova se si të marrim një qëndrim të paremor, të sfidues, dhe të gjejmë zgjidhjes pragmatike sfiduese, dhe si të sfidojmë, më kujtohet, not apprehension or trepidation but concern. Jo, frika, por shqetësime të presidentit Clinton dhe se si presidenti Rugova thjesht ishte vazhdimisht parimor dhe udhëheqës pragmatik dhe ishte mjaft. A few things I want to say that I'm going to wrap up because we have a lot more people to hear. E di se ka shumë njerëz të cilët do të flasin dhe ata më shumë mund të flasin për këtë gjë, por vetëm disa fjalë dorë. Më duket se motoja e kësaj konference është tepër e duhur, sepse askush si presidenti Rugova ka mundur që ta thojë që një thënie e shqepe në gjuhën shqipe ta bën atë, ta bëj atë një thirrje për veprim, këtë ide që shtëpia nuk mund të mbahet pa meç. Just it reflects him, right? I mean, I don't. Ky është pasqyrimi i tij. He knew. Sepse ai e dinte. He knew the importance of friendship. Dinte sa është e rëndësishme aleancat miqësitë. Si ti çfarë kuptimi kanë ato, sa do të thënë se janë. E di se në këtë panel mund të do të flitet shumë, por ndoshta vetëm që të tregoj se çfarë do të thënë kishte ai për mua personalisht. Më kujtohet një takim shumë i ndërlikuar kur patëm hyrë në një çështje, prap, isha vetëm duke marrë shënime. Dhe isha në si sekretari i dytë duke parë ambasadorin dhe disa mjeshtër të tjerë në veprim nga ana e kohë. Më di se gjatë bisedave erdhëm tek një pikë bisede praktike dolëm të një qështje eksistenciale se qka është drejtësia dhe qka është e drejtë në këtë rast. Dhe këto janë qështje të vështira për ti marrë në, si, për ti raportuar si diplomat dhe për të treguar se qka të bëhet e tutje. Dhe më kujtojtë presidenti Rugova duke cituar Dr. Martin Luther King për atë se qka është drejtësia. Po citonte letra nga burgu i Birminghamit, një prej letrave të Dr. Kingut, dhe më kujtohet që e pa thënë, e di se është një prej shprehjeve më të njohura të nga letra e Birminghamit, e burgu të Birminghamit, padrejësia kudo është padrejësi çdo kur. Dhe më kujtohet se ai referonte Dr. Kingut, Birminghamit, por kjo letër ishte shkruar për një grumbull të pastorve të bardhë të krishterë që po kritikonin Dr. Kingun dhe këshillin e udhëheqjes jugore për kërkesët e tjera për të drejtat civile tani në mënyrë pasqyrore. Dhe presidenti Rugova filloi që të na tregonte historinë tonë për 1960-tave, se si ishte që të merrnin këtë letër dhe pastaj i referonte referencave të Dr. Kingut për apostullin Paul, a ishte intelektual dhe më duke se bëra një farë zhurme, sepse ne zakonisht vetëm duhet që të qëndrojmë të qetë në adha skush që të mos e di farë që jemi aty, dhe një farë njëra a i më pa dhe a i tha, sigurohu, sepse zonja Medlin nuk ishte aty, por sigurohu që jam duke e cituar Dr. Kingun dhe ka një arsye përse po e citoj atë. Dhe krejtë që mund të themë është se ky vend është udhëhequr nga një lider me parim, pragmatik, me vizion, dhe kam pasur nderin që ta njoh dhe ta shoh në veprim. Ju faleminderit shumë.
Thank you, Ambassador. Faleminderit, ambasador. Presidenti mund t'ju ketë dhënë juve një gurë duke pas siguruar që SBA-ja të jetë ai shkëmbi, guri i shtetësisë sonë. Presidenti Rugova poshtë ka qenë shumë i vetëdijshëm dhe i kujdesshëm për përpjekjet diplomatike dhe autoritetin moral të Vatikanit. Prandaj, kam kënaqësi tepër të madhe që ftoj në skenë Monsignor Vincenzo Paglian, presidentin e Akademisë Papnore për jetë. Zoti Vincenzo. Dear friends, të ndëruar miqë, jam veçanërisht i kënaqur të ke mundësinë të marr pjesë në këtë konferencë me titullin shumë të rëndësishëm Rugova dhe përëndërim. Kontributin ka atë ndjenjen e dëshmisë personale për Ibrahim Rugova, kolosin e brisht të Kosovës, si që e ka quajtur Ismail Kadare, i cilin ka udhëhequr vendin e ti drejt pavarësis. Ai sigurisht është një prej personalitete më eminente të Ballkanit të shekujt 20. Presidenti pari Kosovë, presidenti pari Kosovës, to a politician to nuk mund të krahasohet me ndonjë politikan. We find the best virtues of his people, tenacity, vlerën më të mirë të kombit të ti, qëndrushmëri, besim në të armën, solidaritetin miqësor, aftësin për të vuajtur pa u dekurajuar dhe Rugova was determined to spend the years of his maturity to advocate so that his people could live their lives and traditions in complete freedom. Jetën e vetë dhe traditat e ti në liri të plurët, si diçka e mirë për të rajonin. Vizioni ti dhe horizontet e gjëra që filluan me një identitet të qartë për Kosovën, si vend neutral, i hapur, jo fetar, me institucionet demokratike dhe pluraliste, deri sa në të njëjtën kohë lidhur me Ballkanin. Rugova i paramendon të këto të ndërlidhura me njëra tjetërën. We Balkans, i said, are all states. Në Ballkan jemi të gjitha vendet të vogla. Ashtu janë edhe serbët. 6-7 milion shqiptarë, 6-7 milion serbë, 9 milion bulgarë, 10 milion grekë. Ne duhet të jemi të vetëdijshëm, se të gjithë jemi të vegjël. Duhet të punojmë së bashku, të jemi miqë në të ardhmen, të integrohemi. End of the quotation. Integrimi nuk është tragedi, fundit citatit. Like words of ordinary common sense, si fjallë të një logike të zakonshme të shëndoshë, por në realitet ishin fjallë revolucionare. Ato shprehnin vizionin endren, ndoshta të parakoshme për ato vite, ishte pa dyshim një vizion i përndritur, i cili në mendimin tim mbetet më i mençuri i mundshëm, dhe nëse mund të them, dëshira më lartë, më sinqertë për një të ardhme paqësore për popujt e Ballkanit. Rugova e kultivoi këtë vizion me gjithë zemrën e tij, por edhe me mendjen e tij të ndritur në horizontin evropian. Unë dëshiroj që ky vizion do të ringjallet dhe do t'i sjellë një jetë të re vetë Evropës. Nuk e di, është e mundur një Evropë e mirë pa Ballkanin. Mund të tingëlloj. Ky është vizioni im i modest, por shumë i rëndësishëm. Was not that of an impetuous leader. Edhe aspekti i Rugovës në aspekt politik nuk ka qenë e një udhëheqësi të përhershëm, por një person
të letrave, i cili u përcoll me ngjarje tragjike të shqiptarëve të Kosovës që nga fëmiria e tij, kur babai dhe gjyshi i tij në mënyrë të dhunshme i ishin marrë. Ai pranoi përgjegjësinë që të udhëheq popullin shqiptar drejt pavarësisë. Ky nuk është vendi të scientific production. Analizojmë as shkurtimisht prodhimtarinë e tij shkencore, por megjithatë shpresoj që mbledhja e të gjitha shkrimeve të tij dhe një përmbledhje e tillë do të publikohet sa më shpejt që jetë e mundur, në mënyrë që më në fund të kemi kompletin e veprave të tij. Një përmbledhje e Ibrahim Rugovës. Mua më kujtohen studimet e tyre për jezuitët shqiptar, të cilët Lumini përmendi një për tyre, Pjetër Bogdani, teologun më të madh shqiptar, iluminist dhe poet të shekullit 17, i was particularly proud of. Me të cilin është krenuar edhe tërë Evropa, jo vetëm presidenti. Që kur u zgjodh president i Kosovës me një fitore të madhe në zgjedhjet e vitit 1999, Ibrahim Rugova i mbeti, i qëndroi besnik qëllimit për të arritur pavarësinë e plotë të vendit të tij. He began negotiating an agreement of schools pjesë and universities. Kur negocioi marrëveshjen e shkollave dhe universiteteve me Beogradin në vitin 95, ai asnjëherë nuk e braktisi synimin e pavarësisë. Nënshkrimi i asaj marrëveshjeje ishte një sukses i rëndësishëm, një arritje shumë e rëndësishme. Në atë marrëveshje, ordinary residence for the Serbs, Rugova became the interlocutor u bë of the entire bashkëbisedues në emër të tërë popullit shqiptar me autoritetet e Beogradit. Më kujtohet mirë, më kujtohen mirë debatet e gjata me qëllimin e pavarësisë që gjithmonë ishte aty, ku ai përpiqej të shmangte konfliktin armatosur me çdo çmim. Ne donim, po them ne, po e theksoj fjalën ne donim të shmangnim çkëderdhjen, siç kishte ndodhur në Kroaci dhe në Bosni. Unë personalisht kam qenë i trënditur nga fjalët që Miloševiqi më tha në një takim që kisha pasur me të për të përgatitur një udhëtim që donim ta bënim në kryeqytetet e Ballkanit, Zagreb, Sarajevo dhe Beograd. Fola me Tuđmanin, Izetbegovićin, Karadžićin dhe Miloševićin atë kohë, në mënyrë që të përgatis një udhëtim të tillë te autoritetet më të larta të Vatikanit. Fatkeqësisht, patriarku tha jo. Well, at certain point, dhe në një moment, Milošević do të më Miloševiqi më tha, if the international community, nëse bashkësia ndërkombëtare intervenon në çështjen e Kosovës, Bosnia do të jetë Disneyland nëse të krahasojmë me atë që do ndodhë në Kosovë. Vërtet u trondita me këtë. Dhe më njëherë e diskutova këtë me mikun tim Rugova dhe me bashkëpunëtorët e tij më të afërt. Më kujtohet. Remember all of us, Femia Gani. I kujtoj të gjithë Fehmi Agani dhe antarët e tjerë të LDK-s asaj kohë. Në shumicën e tyre, mbizotron të dëshira për të shmangur masakrat, të cila do të mund të sillnin mijëra viktima nga radhët e popullit shqiptar. Rugova, për vitet të tëra, përsëriste, a weaponless war, se Kosova duhet të ketë qasjen e luftës pa armë. Politika është armë. Politika e gabuar qënë tek armët, të ndëruar meqë. Ky është një mësim shumë i madhë, të cilët ne duhet të mësojmë edhe për kohrat e sotme,
dhe jo vetëm për gjërat që po ndodhin në Evropë. Jam takuar me Rugovën në Tiranë në fillim të vitit 1902 si musafir i Sali Berishës. We spoke at length about the dramatic situation gjatë për situatën dramatike në Kosovë. From the community of Saint Egidius, nga komuniteti San Egidius, ne menjëherë e organizuam vizitën e tij në Rom. U takua edhe me kryeministrin italian Giuliano Amato dhe me papën John Paulin e dytë. Until then mostly unknown. Kauza e Kosovës që deri atëherë ishte e panjohur, u bë shumë e njohur edhe në Itali edhe në Vatikan. Papa John Paul i dytë ishte i impresionuar nga fjalët dhe personaliteti i Rugovës. Ai e quan të atë Abeli i Kosovës me atë shalën që mbante rreth qafës. Let me stress. Mbleni të theksoj. Let me stress the decisive importance of Rugova's tenacious international work. Për punën e rëndësishme, për rëndësinë e punës së Rugovës në rrugën e kombëtar, për cin kam prova të shumta për kauzën e pavarësisë së Kosovës. Also because he was a prisoner. Edhe sepse ai ishte i burgosur për një kohë në shtëpinë e tij. Edhe pse ishte i burgosur në shtëpinë e tij, ai nuk u bë instrument për zhvillimet e viteve 99. His previous long political and diplomatic work. Punën e tij të mëhershme politike dhe diplomatike, bota nuk do ta dinte fare për dramën e Kosovës dhe me siguri nuk do të kishte mobilizim ushtarak për t'ia kthyer qeverisjen e Kosovës shumicës shqiptare, nisma e Rambujes international protection dhe garantimi i mbrojtjes ndërkombëtare për popullin shqiptar after erdhen pas pothuajse një dekade të tërë në të cilën Rugova i kishte përfaqësuar popullin e vet me efektivitet të jashtëzakonshëm para se qeveritë botërore dhe opinioni publik të kuptonin se çka është kauza e Kosovës, të mos harrojmë praninë e tij në Rambuje, ku për hir të dashurisë për vendin e tij, ai pranoi që të mos jetë udhëheqës i delegacionit shqiptar. Kjo ishte shumë e domosdoshme sepse ai ishte i vetmi që të sjell legitimitetin institucional të partisë politike atje. Unë nuk do të flas për këtë pjesë. Dua të them ca fjalë për zgjedhje politike to the agreement on schools. Që çoi në marrëveshje për shkollat. Ibrahim Rugova, duke ndarë me bashkë me komunitetin e Sant Egidius dhe me mua, ndau shqetësimin për të shmangur dhe një lukë tjetër në Balkan. Pa ato pasojat shkatërimtare për shqiptarët të Kosovës, ai u pajtua që të filloj një dialog kështu në distancë me Miloševićin. Ishte çështje për të gjetur një teren të përbashkët për të zbutur vuajtjet e popullatës shqiptare për shqiptarët, veçanërisht pas vitit 1999, pavarësia ishte qëllimi i vetëm që duhet të arrijet për të përcaktuar të ardhmen e këtij vendi. Por në të njëjtën kohë ishte e domosdoshme edhe të mbijetoi si kom të shmangë migrimin masiv, krijimi at same time heroic state was ingenious. Shtetit paralel dhe të njëjtën kohë heroik ishte punë gjeniut. Më kujtohet ambicjat i shprehur në Beniamino Andreatën, një prej ekonomistëve dhe politikanëve më të përdritur italian, i cili ishte ministri i jashtëm në atë kohë në Itali. Ata do të kalonin orë të tëra bashkë duke biseduar, shpesh edhe natën kur Rugova erdhi në Rom. Vendimi për të hyrë në negociata
me qeverinë e Beogradit u mor pas bisedave të shumta dhe është mirë të përkujtojmë edhe një herë pa e humbur asnjëherë qëllimin final që kishte pavarësinë e vendit. Ishte një zgjedhje, një vendim kurajoz, guximtar që jo të gjithë e ndanin me të, të mos harrojmë se Rugova ishte baba i kombit të ti, i popullit të ti. Ai nuk donte të kishte sakrificat të panevojshme. Në të njëjtën kohë, ai e shihte që përvoja në një shoqëri paralele me të gjitha sakrificat dhe vështirësitë në fushën e arsimit dhe të shëndetësisë mbijetoi një hap më tej nevojitej the rights of the Albanian people without setting aside. Të arrihen të drejtat e popullit shqiptar pa lënë asnjëherë anash qëllimin e sovranitetit të plot. Ishte në këtë frymë që marrëveshja e cila ishte krejtësisht humanitare por me rëndësi shumë të madhe politike u nënshkrua në atë kohë. Pas një dialogu i cili në fillim duke i pa mundur për kthimin e nxënësve shqiptar në shkolla dhe në universitete. E mbaj mend kur Miloševiqi më kërkoj që t'ja prezentoj Rugovën dhe gjithmonë i thosh ati jo. You have to implant the agreement. Ju duhet të zbatoni marrëveshjen till the end. Deri në fund. You will meet Rugova. E tek pastaj do të takohesh me Rugovën, jo më përpara. It was a first step. Ky ishte hapi i parë, më kjo marrëveshje po ishte hapi i parë. Such as the do të kishte edhe të tjera, siç është ajo për kujdesin shëndetësor. Pra hap pas hapi. Ed ignore the Kosovo issues. Pas dejtomit i cili kishte ignoruar çështën e Kosovës, disappointed. Duke i lënë shumë njerëz të zhgënyer në rezultatet e tyre nisma politike. Me 1 shtator 1996 u arrit kjo marrëveshje dhe filloi zbatimi i saj. Was the popular reaction that so ishte një reagim popullor të cilin e pash pas kësaj marrëveshje. Ishte një fije shpresë në ditë shumë të vështira të këtij populli. Më kujtohet personalisht mes gjëra të tjera turma entuziaste në rihapjen e qendrës kulturore shqiptare në Prishtinë. Disconfirmed për Rugovën. Unfortunately, kjo ishte zgjedhje e mirë. Fatkeqësisht, vështirësitë që shkaktoi kryesisht pala serbe nuk lejuan që plani të zbatohet. Sepse historia mori një rrjedh tjetër. Kanë kaluar shumë vite që prej vdekjes para koshme të Rugovës, dhe i vazhdoj të jetë në analet e Kosovës dhe botës shembul i një politikani vizionar, i një humanisti dhe lideri i cili refuzoj të përdor dhunën për të ruajtur jetrat e popullit të ti, krahasuar me shumë lider mediokër të kohërave tona. Rugova do të jetoj si protagonist në kryje të udhëhecve evropian për idealet dhe vlerat njerëzore. Do të mbet një fanar i mirë, i shkëlqyer për të gjithë. Unforgettable moment. Un mund të ndaj me ju momente të paharrueshme për mua. The air strikes began kur on 24th of March. Filloi greva e përgjithshme në 24 mars në Mishëndote. Rugova ishte në Prishtinë. Në fakt kur filluan bombardimet, Rugova ishte në Prishtinë dhe ai
to return to si asnjë person tjetër vendosi që të kthehet në Kosovë, të qëndrojë aty dhe të mos ikë si refugjat, edhe pse ishte i vetëdijshëm se lufta është duke filluar. Ishte i vetëdijshëm për pasojat e refuzimit serb që të nënshkruaj marrëveshjen e Rambujes në mars. Ai pra ishte i vetëdijshëm për rreziqet e mëdha and champion of the people who died as si president dhe si kampion i lirisë për vendin e tij, i cili kishte hapur, kishte shpërdar kauzën në të gjitha vendet e botës. Ai përfundoi të jetë si burgosur i kontrolluar me diku rreth 20 ushtarë serb në dhe rreth shtëpisë së tij. Ai nuk e dinte se do të dilte nga kjo i gjallë. Rrugova a simply appeared as missing. Rrugova në botë një hejsi person i zhdukur. Ai po vuante fatin e kombit të tij. Unë shkova në Beograd në një marrëveshje të paqes, në një mision të paqes për të kërkuar çaj të mbrohet, të jetë i sigurt. Kam që kur isha në ambasadën italiane në Beograd, unë mora telefonin dhe thira numrin e shtëpisë së rrugës, pa pasur ndonjë siguri se do përgjigjet dikush, sepse linja telefonike ishin ndërprerë, siç e dini të gjithë. Dhe pa pritmas, telefoni cingroi. Në anën tjetër, në telefon u përgjigj Ibrahimi. Nuk i besoja veshëve të mi, e sigurova se jam afër dhe i thash se do bëj të pamunduren që ta liroj atë dhe familjen e tij. Dhe ndodhi kjo pas negociatave të gjata dhe të vështira me Miloševićin. Ai pastaj e pati mundësi që të kaloj në Itali. Pas arritjes së tij nuk mund të harroj emocionin dhe vendosmërinë që vazhdoj të kishte aj për të te i kaluar këto shkatrimet të mba që po shkakton të ljufta. Aj mbeti i til, edhe pse në atë ko një piesë madhe e populatës ishte dëbuar jashtë kufive të vendit. Dhe trugova e në rrugol se e duas a men of compromise. Disa në fakt me ndonë se rrugova ishte person i kompromiseve. Nuk ishte kështu fare. Në Itali dhe përtej, a i nika i si Gandhi i Balkanit. It was an exaggerated title. Ndo shta ishte një titull i exageruar, por unë e mbroj këtë titull me bindje të plot, përkundër dallimeve historike dhe gjeopolitike. Rrugova dhe Gandhi ishin të mbizotruar nga dashuria për të arritur qëllimet me mjetet paqësore, me mjetet të moderuara, pa kërcënime, pa gjakderdhje. Historjet e tyre ishin derdhje kundryshe, e përbashkët ishte ajo shtysa e brendshme që të kalojnë jetën e tyre duke luftuar për liritë e popujt të tyre. Rrugova nuk pushoj asë njëherë që të përmend dhe kërkoj pavarësi si në Kosovë, si synimin më të lartë të mundëshëm. Albania recognized the referendum on self-determination problem in 1991. Edhe kur u zhvillua referendumi i cili nuk u njohën nga bota jashtme vitit 92, a ishte i përgjeshëm dhe i poplit të ti. A i besonte se pavarësia do të rjetë me fuqinë des, me sakrificat personale, me bindjet dhe përmes negociatave politike të hapura në emër të drejtësisë, dhe ai insistonte për ndërkombëtarizimin e çështës së Kosovës duke besuar në fuqinë politike të bashkësisë ndërkombëtare. Rrugova ishte president pa qenë njëri që përdorte fuqinë. Ai kishte ndjenjën e miqësisë, jo të patronazhit. Ai ishte person i shkolluar, i cili e dinte se
sa kishin nevoj populli ti që ta fiton të vendin e merituar në vend për mes punës, virtytit, për mes dashuris për vendin dhe demokracis. Në ato momente delikate, si që thash, aja doli që të lë anash krenarin e legitimitetit të ti për të mirën e popullit të ti. Aja nuk ishte lider i popullit i cili nuk e din të vlerën jetës. Aja e kupton të vlerën e ndjenjave, punës së madhe dhe ndikimit pak nga pak. Ibrahim Rugova e donë të vendin e ti. Sa prej nesh e kujtojmë krenarin e ti kur i jepte mineralet e Kosovës të cilat i donë të atë shumë. A ishte mikimi. A i më bëri mua që të dua popullin e ti. Në njën nga vizitat e minja të fundit në Prishtinë, ne u përqafuam me dashuri. Ishte takimim i fundit. Ai kishte vujtur, por nuk kishte ndryshuar që nga fillim të viteve 90. Ne shikuam njërë tjetërin për një kohë të gjatë. Nën fotografin që e mbante me papën John Paul II, papën e ti, ai i cili foshte ai, e kishte mbrojtur popullin e ti për një kohë kaq gjatë. Papa John Paul II e vlerëson të atë shumë, që nga takimi i parë që kishin pasur në Romë. Më lirë, si besimtarë, ta imaginojmë të tani në këtë moment në parajs, pranë papës John Paul II dhe nënës Tereza, i rrethuar nga shumë shqiptarë të tjerë. Bashk me të dhe si kuraj luftuan për lirin e vendet të tyre. Unë jam krenar për miqësinë që kam pasur me Ibrahim Rugovën. Aja është kujtesa ime dhe vazhdojnë të i. And we have peace përpiqem among the people of his lands. Dhe mirë kuptim mes popujve të këti vendi të Balkanit, sepse ata janë plotësisht evropian. Faleminderit shumë. Monsignor Palja, we are humbled by your speech. Jemi të porullur nga fjalimi juaj. Me të vërtetë, Rugova ka qenë person që i ka thjeshtuar situatat komplekse, mirë po, për fat të keq, kjo është një vlerë që na mungon shumë më shumë kohëve të fundit, ku shohim që situatat madje edhe të thjeshta po komplikohen, madje edhe vetë miqësitë besnike po komplikohen. Kryeministri i shtetit që është kohë të themi se na është gjendur pranë, sepse në fakt nuk ka shkëputur kur nga ana jonë. Kryeministri, fillimisht ju falendojmë shumë për gjithçka që keni bërë, dhe na vjen mirë që sot një kryeqendër shqiptare po e ktheni në një kryeqendër diplomatike evropiane. Fjala për ju, kryeministër Edi Rama. Falemnderit. Shumë nderuar zonja Rugova, nderuar familjarë të president Rugova, i dashur Lumir, dear Prime Minister Dalema, dear Monsignor Palja, dhe do ma lejoni këtë shumë i dashurim me kujimi koreve shumë të vjetra Lutfi Aziri. Të nderuar miq, ju falenderoj për ftesën dhe mundësinë e mirëseardhur për të ndarë me ju një opinion mbi njeriu që
e ka shënjuar historinë e shqiptarëve me një gjurmë sa të rrallë, aq e domosdoshme, sinteze pa shoqe mes revolucionarit me urtësinë e mbështetasit dhe mbështetasit me idealizmin e revolucionarit. Ibrahim Rugova, ati themelues i Kosovës së lirë, të pavarur dhe demokratike, ishte një shqiptar si i dal nga brinjët malore të historisë sonë. Një intelektual si i nxjerr nga koleksioni i portreteve të periudës romantike. Një politikan si i rraur me vajin dhe me uthullën e odës patriarkale, një udhëheqës si i krijuar për të mos u futur dot në asnjë kornizë të gatshme, një figurë që edhe sot e gjithë ditën është tejet e vështirë ta përmbledhësh si një tërë pa i hyrë në hak harmonisë mes pjesëve. A ishte edhe mbetet më atipiku i politikanëve shqiptarë. I papërsëritshëm, i paimitueshëm, i pashpjegueshëm do të drejtë në fund me mënyrën dhe për mënyrën se si arriti që imponoi njerëzve rrugën e ujit rrjedhshëm që duket sikur rrin vend, teksa formon shtratin e vetë. Ibrahim Rugova, kryetar pa pallat dhe pa komb, luftar i desh, luftar i paqes, një burr këmbgulës dhe i vetmuar që dërgoi popullin e vet drejt një të ardhmeje që nuk do të ishte vetë se e mirë, ku afër tij kaloi historia, shkruan Ismail Kadareja. Kur në 24 maj të vitit 1992, në të ashtu quajtur zgjedhje, a juve të shpallë presidenti Kosovës për herë të parë, pati guximin e gjeniut për faktin se nuk rrezikoi jetën, por rrezikoi diçka edhe më të rëndësishme. Atë që jeta krijon dhe lë pas, emrin dhe personalitetin. Ishte një akt donkishotesk në sytë e shumë kujt. Për mua, të jetë ngjashëm me aktin e shfaqjes vetmitare të generalit de Gaulle, kur i vetëm dhe i përqeshur lëshoi në radio nga Londra mesazhin epokal të 6 qershorit 1944. Pas rres aq të rënd të gjakut dhe të lotëve tan, ja kur i shfaqet dielli i madhështisë son. Njësoj si de Gaulle-in, edhe Ibrahim Rugovën, disa e tallën, shumë kush e ignoroi, po thuaj se të gjithë e nënvlerësuan, kush me zë, kush nën zë, dhe të tjerë ndoqën me një lloj keqardhje, që është keqardhja e dikujt që në dëshpërim i jep një shans asaj që duket krejt e pamundur, po nuk besoj se ndonjë në ato fillime e kuptoj vërtet atë që mbase asaj vetë nuk e shihte si një rrugë me dalje të sigurt se të afërt jo jo, por e ndërmori si një hap nërësirë, i shtyrë nga pamundësia për të qëndruar në vëndës. Nuk mund të merrem me letërsi kur shoh se në për rrugë vdesin njerëzit e mi, shkruan Ibrahim Rugova. Një president i zgjedhur pa pallat dhe pa komb, siç thot Kadareja, një njeri vetëm dhe i vetëm, i cili me zëllamahis që e rrethonte, i dha popullit vetë një forcë pa njohur,
dhe të papërdorur në një herë, spakur në këtë pjesë të botës ku ne jetojmë, forcën këmbgulset ujit që gryen gurin, pangut, pa përplasje, pa zhurmë, duke ullur si Gandhi për balkohës me i besim të verbër të kaleanca me kohën, dhe duke vën një bast të pamundur të durimit në një mjedis social si a i shqiptarve ku ju e dini më mirë se unë, durimi është mall i rall, po ku në atë kohë ishte bërë edhe sinonimi i nënshtrimit. Presidenti shpresës në mes të shtypjes çdo shpresë, kishte jetuar deri aty mes librave dhe joshjes ndaj kritikës letrare në rrethana të etërënda për Kosovën, ku pasioni i studiusit për dijen dhe për fjalën e shkruar ju bë trualli ku zhvillua përgjegjësia e intelektualit zëdhënës të popullit vetë. Dhe pikërisht në atë zhvillim e sipër, refuzimin estetik për të cituar titullin e njërës për veprave të tij, shkruar në 1987, ai e ktheu në një refuzim politik, i cili herë merrte formën e predikimit në shkretir, herë merrte trajtën e profecisë në një horizont imagjinar shpresë, herë bëi thirrje ndërgjegjeje ndaj botës për drejtat e Kosovës, herë dëgjoi si thirrje urtësie në veshët e opinionit në Kosovë. Lufta jonë është paqësore, jo e dhunshme, ajo është e dinjitetshme, deklaron të Rugova, me një kokëforci çarmatose të një lideri krejtësisht të pazakonshëm për Ballkanin, e kthyer edhe një herë në fuqi baruti mes të Evropës, në një kohë kur ju e dini të gjithë shumë më mirë se sa kushdo tjetër, kur fare pak mes atyre shumë pak syve të këtyre në Kosova, ishin ata që arrinin ta lexonin dhimbjen e Kosovës. Dhe teksa kjo lagje Europës mbytej në nren e gjakut dhe të lotëve, duke u shpartaluar nga të katër anët nga dhuna e konflikteve etnike, qasja e prisit paqësor të Kosovës gërryente me qetësinë e ujit gurin e ndërgjegjes së fuqive të mëdha. Dhe fal profilit thuajse ekstravagant të leadershipit të tij paqësor, po edhe sharmit të posaçëm të personalitetit të tij, e vërteta e popullit dënuar të Kosovës nisi pak nga pak të filloi të shquhet si një gur për të çmuar në një lumë padrejtësie historike. Zëri i ulët i Ibrahim Rugovës filloi të kumboi nga thellësia e një pusi vdekeprurës ku po mbytej krijesa ideologjike e Jugosllavisë, dhe qasja e tij zgjuarësisht e butë, po këmbëgulësisht dinjitoze, përballë një armiku brutal, në një kohë egërsisht pamëshirshme, besimi i tij palëkundur tek arsyeja, edhe në mes të shkatrimit luftës, e kthyen Ibrahim Rugovën në një figurë gjysëm luftarake, gjysëm profetike, herë me parzmorën e kokëforcisë, herë me kryqin e përunjësisë, herë hero që shfaqej, herë murg që zhdukej. Në vitet 90, ndërsa Kosova po përballej me një nga kapitujt e saj më tragjik, ai themelon lidhjen demokratike të Kosovës dhe ulet në koltukun e arsyes
brenda një kinemaje urrejtje. Një president pa pallat dhe pa komb që fal vetëm personalitetit tij dhe asgjë tjetër, pritej në shpinë e bardhë, pritej në 10 Downing Street në Londër, pritej në Quirinale në Romë, pritej në audiencë nga Papa John Pali në Vatikan, duke zgjeruar si një prua shtratin e vetë, vëmendjen ndërkombëtare ndaj çështjes së Kosovës, dhe duke ushqyer për kushtimin e palëkundur ndaj zgjidhjes paqësore, pa rënë kurrë pre e tundimit për të ngutur, dhe pa u kthyer kurrë në Kosovë nga këto takime krejt pa imagjinueshme, për dikë që faktikisht përfaqësonte dhimbjen e një populli, por nuk përfaqësonte asnjë lloj shteti, asnjë lloj institucioni tjetër. Ndërkohë që koka e tij që e mbante lart kur fliste me ta, rrinte ulur këtu në Kosovë dhe gjuha e tij predikonte vetëm durim. Udhëheqja e rrugëvës gjatë asaj periudhe pati një aftësi shumë të rrallë për ta lidhur fatin e vendit të tij të panjohur me fatin e botës demokratike, për ta integruar shqetësimin ekzistencial të një provincë të shtypur të Jugosllavisë në gjeopolitikën globale, duke bërë bashkë qëllimin e lartë dhe mjetin e urtësisë dhe duke kthyer në kapital çdo hap të gabuar të rivalëve dhe të armiqve, si dhe duke i dhënë Kosovës të vetmen pasuri natyrore të mundshme, miqt e saj ndërkombëtar. Në 16 dhjetor 1998, në selin e Parlamentit Evropian, Rugova u nderua me çmimin Saharov për të drejtat e njeriu dhe lirinë e mendimit, dhe la në librin e fjalimeve të asaj salle një adresim që sot, pas 26 e kusur vitesh, është edhe më aktual se ditën kur u mbajt nga prisi i rezistencës paqësore. Unë do doja të theksoj që zgjidhja më e mirë për Kosovën është pavarësia, kuptohet me të gjitha garancitë për serbët që jetojnë në Kosovë. Pavarësia e Kosovës do të lejoj kthimin e paqes dhe stabilitetit në këtë pjesë të Europës, duke filluar me Shqiprinë, Maqedoninë e madje edhe Serbinë. Pavarësia e Kosovës do të përbëjë një faktor stabilizues në rajon. Shpresoj dhe uroj që Kosova një ditë do të ketë një vend në këtë institucion të nderuar të Parlamentit Evropian, si thoshte mësuesi im i dashur Roland Barthes, politika fillon me një dëshirë dhe pastaj ajo dëshirë kthehet në veprim. Kështu fliste ati themelusi Kosovës lirë, të pavarur demokratike, i bindur se në arenën e lojës madhe politike, kalorësit e idealeve duhet zbresin në tokën e llogarive strategjike. Se aleatët dhe arbitrat e jashtëm kanë po aq rëndësi sa vullneti politik i brendshëm. Se dogmatizmi dhe kryenërsia provinciale herët apo vonë kthehen në një ndëshkim shumë të kushtueshëm për popujt e udhëhequr me arsyen e pasionit dhe jo me pasionin arsyes. Mm.
Ne jemi për një zgjidhje paqësore të problemit të Kosovës, shpreh ai, dhe në vizonte në bashkëpunim të plot me miqt ndërkombëtar dhe duke respektuar ligjin ndërkombëtar. Ai jo vetëm nuk gabonte, por në përvojën e tij që e krijonte përmes këtyre adresimeve, lindë edhe një trashëgimi të vyër për brezët e arshëm. Dhe pikërisht nga këmbgulja gryse e prrojit që rrodhi urtësisht, u bë e mundur edhe hapja e shtratit ku mori jetë Ushtria Shqiptare e Kosovës. Dhe sot është më e qartë se kur, se pa Ibrahim Rugovën, nuk do kishte pasur Ushtrinë Shqiptare të Kosovës. Sepse, pa luftën që a i fillojnë paqe, nuk do ishte arritur dot kur paqe e fituar me luftë. Se pa miqtë mëdhej që Ibrahim Rugova ja bëri Kosovës, pushkët e UÇK-s nuk do t'jehonin dot mbi Beograd për mes bombëve të NATO-s. Ndërsa kohët që paqja të kërkon të luftën, që lufta të mundëson të paqen, mund mos këshin ardhur kur. Me fjalët, i vetmi kompromis për Kosovën është pavarësia, dhe ky është optimumi i gjithë shqiptarëve në rajon, dhe me strategjinë e tij të paqes për të fituar luftën, Ibrahim Rugova dëshmoi se e para, besnikëria ndaj parimeve është mbytëse pa larg pamësin, dhe e dyta, paqes së plot i duhet diçka esenciale më shumë se sa fitoria e luftës me armë. I duhet shikimi i të shkuarës me sytë e të ardhmes dhe jo shikimi i të ardhmes me sytë e të shkuarës. Dhe është shumë për të qarë hallin sot, që pas kaq shumë vitesh, duket sigur Ibrahim Rugova mbetet i vetmi në këtë shtet, që e dinte se të kesh paqet plot, nuk do të thotë thjesht të arrish në munges konflikti, por të vendosësh një drejtësi afatgjatë brenda dhe përtej kufive. Por, Rugova kishte kuptuar dhe e gjithë rruga e tij e rrezaton këtë, edhe një të vërtetë që shumë kush sot e gëlltit me vështirësi ose e refuzon fare që ta gëlltisë, të vërtetën se për të realizuar një drejtësi afatgjatë, asnjë popull nuk është i vetmjaftueshëm. Nuk vlen asnjë lek bindja atyre që na ndjekin me fanatizëm, nëse nuk arrim të bindim edhe kundërshtarët. Udhëheqja e vërtetë në kërkim të paqes plot matet jo nga aftësia për të ngritur gur pas guri kulla ngujime shkince parimore, po nga mjeshtria për të ndërtuar metër pas metri urat e bashkëpunimit dhe ëndra për t'i patur që të gjitha me njëherë për mes një fitorje absolute, jo rallë shëndrohet në makthin e humbjes së shumë çkaje për brezat tërë. E në këtë pikë,
mësimi i Ibrahim Rugovës është i jashtëzakonshëm. Është mësimi i madh për gjithë ne, sepse na kujton që sado të mëdhej dhe sado të mbështetur të jemi nga njerëzit tanë, mbetemi një popull i vogël në dy shtete të vegjël që si shtoni unë Kosovë, nuk kemi qare pa miqtë dhe aleatë të mëdhej. Ndikimi i Rugovës nuk ishte i kufizuar vetëm në arritjet politike. A ishte një ikon kulturore që mbështeste ruajtjen dhe promovimin e trashëgimisë së pasur. Të gjithë miqtë e afërt ti, me cilën kam pasur mundësin të bisedoj, por edhe nga takimi me të në shpinë e ti, shumë e qartë që ai kishte një udhërim pa kushte për Shqipërinë, dhe u njihte mirë shqiptarve si vuajtjet edhe krenarinë, si ndjeshmërinë dhe besnikërinë. Dhe edhe në momentet më të vështira për Kosovën, a i ngullte këmbë që Shqipëria të mbaj për asysh, duke kuptuar si askush tjetër, se dallimet politike me dy shteteve janë një gjë, dhe fatet e përbashkëta të një kombi janë një gjë krejt tjetër. Duke qënë se a i vinte nga shtrati i kulturës, ishte një lexus i shpirtit kombit që kuptonte edhe nga brenda se ai shpirti i kombit qëndron mbi kulturën, mbi gjuhën, mbi traditat e veta, por dhe këto i thot ai edhe në ndërthurjen dhe në piktakimet me kulturat e tjera. Çka i jepte vizionit të tij për një Kosovë multietnike dhe demokratike, një dimension krejt progresiv dhe befasus për kohën, dhe një kohësisht një përmas europiane të ati dimensioni që sot edhe në Europë duket se po bëhet gjithmonë më shumë uji i pakët. A ishte i bindur se dialogu ndërkulturor i shërben dhe themelit për bashkët një shoqërie të ngritur jo mbi mërit e të shkuarës, po mbi projektet të ardhmes. A i thoshte jemi Europian, besojmë në Zotë dhe në demokracinë perëndimore. Dhe kështu i ftonte brezët e ri të mendojnë dhe të veprojnë si qytetarët arshëm të një kontinenti gjithnjë më të integruar për mes vlerat demokracis dhe jo si pengjet e një malkimi historik që ri përtrijet duke pirë helmin e ndasive të kaluara. A i e dinte shumë mirë se pas gjak humbjes vjen pasha dhe s'ka si të do të ndryshe. Por, madhështia e ti që ndronë në faktin, se a i pashen e plot nuk e shite si poshtrim të të mundurve, po si ngavnim të të porsalindurve. Miqtë të ti të afërt më kanë thënë se gjatë smundjes, a i kishte vetëm një pishman për balë vdekjes që i afrohej, cilën nuk e shihte fare si problem në kuptimin se ndjehej një njeri në dispozicion të jetës me humanizmin e tij, por në të njëjtën kohë edhe
qartësisht i penguar se nuk ja qitëm pikën jashtë, thoshte për njohen e plot pavarësisë Kosovës. Ajo pikë tashmë ka dalë jashtë, ka dalë jashtë në mënyrë të pakthyeshme, por sfida e ndërtimit të paqes plot rrugoviane mbetet një sfidë e hapur, aq më tepër në një kontekst të ri gjeopolitik për gjithë Evropën. Sot, popujt e Ballkanit kanë një moment shansi historik në një kontekst rreziku historik. Shansin që të çojmë përpara një projekt dialogu dhe orientimi drejt së ardhmes, se cili gur i rënd në vend vetë, e në këtë pikë Kosova është një gur i rënd në vend vetë që askush nuk mund ta luajë nga vendi, por është edhe një gur i rënd në vend vetë që duhet zërë vend mes të gjithë gurëve të bashkisë ndërkombëtare, duke formësuar plotësisht subjektivitetin e vetë ndërkombëtar. Ose pastaj të hymë në rrugën që çon mbrapa dhe që dihet shumë mirë se çfarë pasojash ka në këtë zonë të Evropës, kur rrugova ishte kaq i vetëdijshëm e prandaj edhe kaq i motivuar, kaq i mobilizuar, kaq i përkushtuar për të shmangur me çdo kusht të dytën, duke frymzuar të parën edhe në kohën kur, si që thot Kadareja, ishte një president pa pallat dhe pa kombë. Dhe për të realizuar këtë mision si një shans të kohës, ne do të sjellim Europën në Ballkan. Shumë më parë se sa të çojmë Ballkanin në Europë. Dhe për këtë s'ka burim më frymëzues nga aktualiteti shqiptar i pas rënjes diktaturës në Shqipëri dhe pas shpërbërjes Jugoslavisë dhe pavarësimit të Kosovës, se sa jeta dhe vepra e Ibrahim Rugovës. Presidenti Dalema, Monsignor Palja, folën këtu si miq të Ibrahim Rugovës, por ata nuk folën mirë me superlativa për Ibrahim Rugovën sepse ishte miku i tyre. Po Ibrahim Rugova ishte miku i tyre sepse ishte dikush për cilin ata mund të flasin sot me superlativa. E në këtë sens, ai është një model, është një pikë referimi, është një lider historik, sa i asaj bote, edhe i botës së re që duam të kemi këtu në këtë lagje të Europës, po edhe një qytetar model i një kontinentit përbashkët, një simbol i një krenarie jo fodule, një urësie të aktivizmit jo demagogjik, i besimit të vetja si tolerancë ndaj të tjerëve, dhe i shpresës që ushqen mirëkuptimin dhe aty ku mirëkuptimi duket i pamundur dhe i largohet konfliktit dhe aty ku konflikti duket i pashmangshëm. Dhe teksa kujtojmë sot sakrificat e hidhura, por dhe arritjet kolosale të një Kosove që pa përkushtimin, që ndresën dhe forcën e shëmbullit Ibrahim Rugovës, me siguri sot mund mos të ekzistonte, mënyra e mirë për të nderuar trashëgiminë e tij është zotimi për të forcuar urat e domosdoshme që na lidhin me të tjerët, duke i besuar pasionit të arsyes dhe jo arsyes pasionit, në mënyrë që të fitojmë paqen e plot dhe të mos u mbasim
edhe paqen që kemi. Ju falenderoj shumë. Edhe një herë, me shumë respekt për zonjën edhe për familjen Rugova. Faleminderit shumë, tani do të vazhdojmë vetëm edhe me nga një pyetje të fundit. We will continue only with one more question for each, briefly. Ex-Prime Minister Massimo D'Alema. Massimo D'Alema. Building on Italy's historical ties with Kosovo and your own experience as a former Prime Minister, what role do you envision Italy playing in shaping Kosovo's future trajectory, supporting the support of the Kosovo's integration, fostering stability and cooperation? And lastly, what should Kosovo do today? Dhe Evropian, dhe në fond, çka do të bëjë Kosovo? It's really difficult for me because më të vërtetë e vështirë për mua sepse as a former si ish kryeministër plotësisht e respektoj njerëzit që mbajnë zyrë sot që janë në zyrë që janë në fuqi dhe në përgjithësi shmangi dhënjën e këshillave të shumta. Well, mirë po, what I believe, çka besoj unë, I said what I believe. At çfarë besoj un e vetë se e thash. I think that 25 years after the liberation. 25 vite pas çlirimit të Kosovës, situata në Kosovë në Ballkan ende mbetet e brisht. What is needed? Çka duhet është an agreement. Një marrëveshje. What is needed is a deal. Një marrëveshje. Is a deal. Of course. Normalisht një marrëveshje. Including Serbia. Serbi. Because it's no interest. Por shkak se nuk është në nuk ka interes të perëndimit as të Bashkimit Evropian, as të NATO-s. To push Serbia. Që të shtyhet Serbia në dorën e other powerful country. Shteteve të tjera të fuqishme. And well, I believe that besoj se the Rugova inspiration, frymëzimi i Rugovas për Kosovën është sot është që të jemi dorë të shtrënguar, të gritemi dhe të jemi të qëndrueshëm në mbrojtjen e të drejtave të Kosovës, por në të njëjtën kohë mos të bijem në kurthin e nacionalizmit. Which means që nën kupton, to remain open. Të mbetemi të hapur për diskutimet, common initiative for agreement. Iniciativat të përbashkëta really, për marrëveshje. Kjo besoj që do të roli kyç duhet do të luhet nga Bashkimi Evropian. Edhe I'm not so nuk jam as i kënaqur me because, well, këtë sepse European Union. Mbetë se ta i mbetë të Bashkimit Evropian atëre. To push që të shtyt dhe presion në tek udhësia Serbe dhe të krijoj mjedisin më të mirë për një marveshje. Now, tani, we had the European elections. Kemi pas zgjedhjet evropiane, to kemi parlamentin e ri evropian, leadership udhësi të rej evropiane. Dhe me të vërtet shpresoj se the Balkans, Balkani, which means peace in Balkans, që po duat të thëmë pasja në Balkan dhe integrimi i pleu of the Balkans, i Balkanit into the European Union, në Bashkimin Evropian, në Union, në bashkim në këtë rast, shpresoj se kjo do të jetë një prej gjërave prioritare të agjendës evropiane. Kjo është ajo çka mendoj atë që duhet të bëjë udhëhesia kosovare, që të shtyt, sepse Ballkani dhe Kosova dhe paqja dhe bashkëpunimi në këtë rajon
dhe në perspektivën e integrimit të plot të Ballkanit në Bashkimin Evropian, duhet të jetë një prej pikave të para, pikave kryesore, prioritare të agjendës evropiane. Kjo është ajo që mendoj që duhet të jetë synimi kryesor për udhëzimin kosovar. Edhe mendoj gjithashtu kjo është ajo që mund ta quajmë Kosova Spirit. Fryma kosovare, fryma rrugova se për Kosovën dhe Evropën. Po shpresoj që kjo ngjarje, prezenca e zyrtarëve të shumtë, mund të jetë një mundësi që të kemë pakës dritë për çështjen e Kosovës, sepse po jetojmë në kohë të vështira të konfliktit të tragjik dhe reziku ekziston që të harrojmë Ballkanin. Dhe kjo mendoj që të ishte gabim madhor për Evropën. Nuk mund të harrojmë Ballkanin. Up to me as a former, po të ishte në mua si ish, unë jam këtu gjithashtu për shkak se dua të kujtoj opinionin publik italian dhe opinionin publik evropian që këtu ka diçka që duhemi të bëjmë e që detyrat, obligimet tona nuk kanë përfunduar. Kjo është diçka që duhet të vazhdojmë dhe në fund duhemi të arrim atë synimin përfundimtar që është paqja, stabiliteti, integriteti i plot në Evropë të këtij rajoni. Thank you very much. Faleminderit shumë. Your Excellency Ambassador. Shëlsia juaj, ambasadori Hovenier. Given the complexities, duke e marrë kompleksitetin e mjedisit gjeopolitik të tashëm, si mundet Kosova më së miri ta përdorë partneritetet strategjike për të siguruar interesat afatgjata dhe aspiratat për integrimet euroatlantike? Short question. Pyetje e shkurtë, çështje e ndërlikuar, mendoj se deri në pas shkallë është më rëndësi që të something like Ibrahim Rugova would have done. Bën diçka si çdo të bënte Ibrahim Rugova, që të her pas here të ndalem edhe të shqyrtohem, të analizojm interesat dhe qëllimet strategjike dhe të mos mendojm në vazhdon e krizave që dalin për çdo ditë, por pak më shumë të mendojm se çka po duam të arrijm, si po e bëjm, ku duam të arrijm. Dhe çka po bëjm që na çon atje, dhe çka po bëjm që na pengon. Kjo është një mësim jo vetëm për Kosovën, por për të gjithë ne që përpiqemi të mbështesim këtë përpjekje. Nuk më merr mendja që të dy palët janë duke e bërë mirë momentalisht, dhe do ta pranoj këtë, sepse ne duam ta shohim Kosovën duke avancuar, por siç e ish kryeministri ishte shumë më i sjellshëm se sa unë, se disa gjëra po pengohen nga zgjidhjet tona, por kjo nuk i shpaguan edhe udhëheqjen e Kosovës të tashme dhe të huajën nga përgjegjësia aty. Të gjithë mund të bëjmë më mirë, por të gjithë edhe duhet të bëjmë më mirë, sepse e kemi një vizion i cili është artikuluar fillimisht nga presidenti Rugova, që Kosova të marrë vendin e vetë merituare, integruar plotësisht në strukturat euroatlantike, dhe që të jetë pikërisht ajo që është, një shtet sovran, demokratik, i vogël, ka himesmi, shumë etnik në Ballkanin Perëndimor. Me këtë, duhet të them edhe një diçka që s'ka qenë pjesë e pyetjes suaj, por mendoj se është me rëndësi që ta them. Nuk kam pasur rastin që të lexoj të gjitha raportet e takimit të djeshëm pan-serb, po mendoj se ka pasur aty shprehje që Kosova është pjesë integrale e Serbisë. E di që ky është pikpamja e tyre, por kjo nuk është pikpamja e jon, e Shtetit të Bashkuar të Amerikës e as partnerëve të Quintit. E kuptoj se historini, kuptoj traumat, i kuptoj shqetësimet, por qysh në 2008 në Shtetet Bashkuara Kosovë, dhe do të kisha pasur qejf që presidenti Rugova të ishte gjallë, sepse SBA-ja e ka pranuar Kosovën si shtet demokratik të pavarur, sovran, dhe kjo është edhe premisa të cilën duhet të përmbahem dhe të mbështesim. Faleminderit shumë. Monsignor Palja.
Monsignor Palje, vlerësimi i kontributit të Rrugovës për përçafimin e dialogut dhe pajtimit për gjat komuniteteve të ndryshme të etnike në Kosovë. Si e perceptoni atë se çfarë mësime mund të nxjerrin nga kjo çështje për adresimin e tensioneve ekzistuese dhe promovimin e kohezionit social në rajon? Disa herë me Rrugovën kemi folur për një vend me përvoja shumë fetarë. Kosova, si pas mendimit tim, Kosova dhe Shqipëria. Ne, si Shqiptarë, edhe unë vetë, duhet t'i tregojmë botës që është e mundshme që të mbrojmë pavarësinë tonë dhe njëkohësisht të mbrojmë edhe lirinë shumë fetare, sepse mendoj se kjo është dhurata e vërtet për Ballkanin e Ballkanit për Evropën. Dhe është me rëndësi që të shkojmë më thellë dhe prandaj mendoj se është e pamundshme që të flasim për Evropën pa këtë pjesë të Evropës. Por, ne, apo ju, si shqiptarë, si kosovarë, si shqiptarë të Maqedonisë, duhet t'i tregoni botës dhe pjesës së tjetër të botës dhe të Evropës, se është e mundshme që të jetohet në paqe, në një vend të lirë, duhet të kujdesemi që të mos lidhim shumë politikën dhe fenë. Kjo është tepër rëndësishme, sepse mund të rrezikohet që të bëhet vend fundamentalist. Kjo do të ishte e tmerrshme, sepse do të kemi një perspektivë të konflikti. Por këtë arsye, tani, nëse në të kaluarën kemi thënë që e kemi balkanizuar botën, jo, duhet të themi që duhet që të mbrojmë të lirinë një vendi, por një kosisht edhe vizionin shumë kulturor dhe lirin shumë kulturore. Dhe kjo mendoj se është një mësim prej jush për Evropën. Kjo, që a mund të them. Si është Kosova sot në situaj? Ka që di që je koncis, i shkurt, ndaj edhe pytjen për e bëjtë të tilë. Kjo së shpyte, kjo shkurt. Unë duhet të shtoj vetëm diçka, duke qënë se diskutimin në panel është më, si tush, në formë muhabeti, po duhet që ndrojt të Ibrahim Rrugova. Koha më e sukseshme e Kosovës në marrëdhënie ndërkombëtare si një subjekt, edhe pse jo ende i njohur nga shumë shtete si një shtet i pavarur, por si një subjekt në tryez, ka qenë koha e të ashtu quajturit ekipi unitetit. Dhe Ibrahim Rrugova, duke e parë me sytë e të sotmes, sepse thash dhe më parë, që është një figurë që sa më shumë këllon koha, aq më shumë bëhet e madhe dhe duket e paarritshme, nuk e shfrytëzoi personalitetin e tij ndërkombëtar, faktin që ishte i njeriu cili hapeshin dyert si person, edhe kur për Kosovën ata që prisnin dëgjonin për herë të parë ndoshta, për të
bërë politikë të brëndshme me politikë në jashme. Për kundrazi, në mënyrë shumë modeste, u ullë si një antar i një ekipi uniteti, ku të gjithë ishin barabartë. Dhe ajo ka qenë koha kur Kosova ka arritur sukseset e saj diplomatike dhe ka arritur ta mundi Serbin në tavolin. Sot ne jemi në një proces ku thellohet gjithmonë më shumë dhe në një formë gjithmonë më shqetësuese qasja ndaj politikës jashtme si politike brendshme dhe shfrytëzimi i platformave të komunikimit jashtë si tribuna për të marrë vota këtu. Kjo patjetër që mund të ketë sukses elektoral, po kjo e lë Kosovën me gjithmonë më pak besim nga ana e miqve dhe aleatëve të vetë ndërkombëtar. Dhe në këndvështrimin tim, me që jemi sot për Ibrahim Rugovën, nëse Kosova do të dilte nga kjo lojë Macia me Miun në tryez me Serbinë, dhe me një ekip uniteti, do t'i drejtoj Bashkimit Evropian duke thënë ne nuk duam të flasim më me Serbinë, se s'kemi që të flasim me Serbinë, ne jemi këtu për të folur me Bashkimin Evropian, për të përmbushur të gjitha detyrimet që kemi ne si Republikë e Kosovës në kontekstin e standardeve ndërkombëtare dhe të standardeve Bashkimit Evropian, dhe për t'u afruar me ju. Pastaj, se çfarë bën Serbia, është punë e Serbisë, shkoni merrni me Serbinë, po ky konfrontimi Macia me Miun në tavolinë, këto mbledhjet për t'u mbyllur brenda me orë, vetëm për të dalë mbas mbledhjes, për të thënë se sa fort i qëndrova unë tjetrit, në mënyrë dyanshme kuptohet, këto nuk çojnë as gjikundi, dhe unë nuk e kuptoj, unë nuk kam për ta kuptuar ndonjëherë se çfarë lidhje ka e ardhmja e Kosovës, dhe çfarë lidhje ka çdo detyrim që ka Kosova, jo në raport me Serbinë, po në raport me vetveten, në raport me standardet dhe një vendi që kërkon të hyjë në NATO, kërkon të hyjë në Bashkimin Evropian, me se çfarë i bën, e çfarë s'bën, e çfarë i pëlqen, e çfarë s'i pëlqen Serbisë. Serbia mund mos doj kur që t'i qaset ides se duhet njo Kosovën. Por, kjo nuk duhet a pengoj Kosovën që të përparoj në pikën ku të gjithë të apranjojnë dhe të njohin si një shtet model që përmbush të gjitha standardet për qëndruar bashkë me tjerët në komunitetin e shtetërë. Dhe unë jam i bindur që kjo gjë nuk është fantazi, kjo gjë është e arritshme, dhe jam i bindur që kjo do të nxirrte Kosovën nga kurthi, ku e ka futur Serbia, me provokimet e veta të vazhdueshme, po dhe ku në një farë mënyre është futur për shkak të shfrytëzimit politikës jashtme si politike brendshme. E thashë dhe më parë, ne jemi një popull gjithsesi i vogël. Kemi dy shtete gjithsesi të vogla. Ne nuk jemi kërthiza botës, dhe sa herë kemi menduar që jemi kërthiza botës, e kemi pësuar shumë keq, dhe sa herë që kemi kuptuar që duhet jemi si trimi i mirë me shok shumë, dhe se
duhet ta kthejmë investimin e Ibrahim Rugovës dhe investimin e shumë të tjerëve, jo vetëm shqiptarë, po dhe miqve ta ndërkombëtar në një kapital për të ardhmen, aq herë ne ja kemi dalë të bëjmë gjën e duhur. Kështu që në këtë sens, unë them që për t'ju përgjigjë pyetjes si e shoh Kosovën sot, Kosova është shumë e bukur, Kosova i ka të gjitha mundësitë dhe Kosova nuk ka pse të humbi kohë duke vrapuar rreth vetes vetë. I ka të gjitha ato që i duhen, i ka të gjithë partnerët, aleatët, miqtë që i duhen, i ka të gjitha resurset e veta të mjaftueshme, ka talente, ka njerëz, ka energji, ka forcë, ka të gjitha. Thjesht dhe vetëm Kosova duhet i kemi një shprehje ne në Shqipëri, nuk e di a keni këtu, kur thonë duhet i tregoj targën, do më dhe kur hikën makina për para, duhet i tregoj se këtu flitet shumë për targa, duhet i tregoj targën Serbisë dhe t'iki për para, e Serbia pastaj të bëjt qëfar të dojë, se në fund fundit nuk mund mbahet fati i Kosovës lidhur me interesat apo me pafuqinë e Serbisë për të përballur deri në fund me të shkuarën e vetë. Ama një realitet demokratik, vibrant, i paqët, një realitet që i përgjigjet vizionit Ibrahim Rugovës në të përditshme e Kosovës, do të ketë të gjithë energjinë pozitive për ta bërë të pamundur për më tutje marrjen peng nga Serbia, ndërkohë që Kosova ka fituar luftën dhe që paqen e plot mund të arrijë jo me mjetet e luftës po me Facebook, por me mjetet demokratike europiane. Zonja dhe zotrin, këtu po e përmbyllim dhe panelin e parë. Me shrast, unë e falenderoj prezencën e çmuar në këtë reflektim të jashtëzakonshëm për rolin e Rugovës dhe rrugëtimin e Kosovës. Ndërkaq, ju ftoj që të qëndroni në sallë, sepse pas pak minutash do të vazhdoj dhe paneli i dytë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit.